Historia përsëritet, dhjetra qytetarë helmohen në Bulqiz, ku paraprakisht shkaku dyshohet të jetë sërish nga uji i pishëm i zonës. Mbi 50 persona, fëmijë dhe të rritur, janë paraqitur në spitalin e qytetit me të njëjta simptoma për helmimit, dhimbje barku, të vjella apo dhimbje koke, të diagnostikuar nga mjekët si gastroenterit akut. Top Channel mëson se ka pasur përpjekje për të fshehur këtë ngjarje, ku rrezikohet jeta e banorëve nga cilësia e ujit të pishëm në Bulqiz. Megjithatë, pritet të konfirmohet arsyeja e helmimit përmes analizave përfundimtare. Në Bulqiz nuk është era e parë që banorët i drejtojnë spitalit për ndihmë mjekësore me shenja helmimi. Gati një vit më parë pati një helmim masiv, ku më shumë se 60 familjarë u paraqitën në qendrën shëndetësore të Gjoricës. Edhe në janar të 2021-shit u helmuan nga uji i pishëm 30 persona, të cilët u kuruan në qendrën shëndetësore të Shupenzës. E mëtej, ndër vite janë shënuar në regjistrat e spitalit pacientë të helmuar për shkak të ujit të pishëm, por pavarësisht vazhdimësisë së problematikës, me sa duket ndërhyrjet në rrjetin e ujësielësit kanë munguar për të zgjidhur këtë shqetësim të banorve. Policia njofton se kanë ngritur grupin hetimor për të zbardhur rrethanat dhe për të përcaktuar shkakun e helmimit.